të greceta e salatës, e shojmë njerës shfar na duhet për përgatitin një salate të shishme dhe të shëndetshme, ka bazën lakrën e bardh, janë ende në treg, pse mos i shpëtuzojmë, jo vetëm tek tushia që marrin probiotikët e duhur, por gjithashtu në gjell, në supra, në byrek, e kudo. Sot kemi salat me lakrë dhe me proshut. Kemi 400 gram lakrë, që i korespondon një lakrë të vogël, ose një gjysëm lakrë tatare, 2 karota, 200 gram proshut. Për dressingun apo për salcën marinuese të salatës, na duhet 200 ml vaj, një vez, 2 lugë gjelle lëng limoni, 2 lugë çaj uthu, 3 lugë gjelle mustard, 200 gram kos i trash, krip, piper i zi. E përgatisim bashkë salatën dhe ndërkohë ju mirëpresim me telefonatat tuaja. Pra, më duhet një lakër. Karota më duhet e grirë në rende. Sikur se edhe qepa më duhet e grirë në rende. Për të bërë, salcën, dressingun, si që themi ne më shkurt, më duhet. Veza. Limoni. Pra, avash, avash, avash. Uthulla. E kalojmë. Një prekje piper. Më duhet mustarda. Mustarda. I shtojmë të gjitha në një grirëse elektrike dhe mirëpresim telefonatën anvisën e parë që ka telefonuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes dhe përshëndetje juve. Kush jeni, nga telefononi? Telefonoj nga Porshi Sarandës. Sa larg, ju përshëndesim zotri. Ishi duke na ndjekur. Kjo zonja ime Gjirokastritja në veçanti do të përshëndes Albanin, ja folit lutem. Faleminderit shumë. Edhe unë përshëndes. Faleminderit, përshëndetje. Përshëndetje zonj. Na kënaqet çdo mëngjes. Moj profesorja e kuzhinës shqiptare. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. I kam në stop që ke ju parë. Më pëlqeni pa mas. Ju pusë e ju përshëndet nga Borshi Sarandës. Të falenderojmë dhe ju përshafojmë të dyve. Faleminderit që jeni duke në ndjekur. Respekt dhe një njoje në përulje. Faleminderit, kalofshi një ditë të bukur. Ju përshëndesim. Nuk arrita ta pyesja se u shkëput e dëgjova linjën që të pyesnim si çfarë dreke kanë bërë të dy bashkë, burë e grua, se ishin duke na ndjekur të dy. Gjithsesi, ju falenderoj, ju bëft mirë dreka. Faleminderit për fjalët e mira dhe për kohën që kaloni me ne. Presim një tjetër telefonat, një tjetër anvis apo zotëri, të dy bashkë, pse jo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mëngjesi, kë kemi në linjë? Në kë plakë? Ju lumë qënë të vërë. Faleminderit. Me një zonjë nga Korça. Nga Korça. Të të pyes për ballokumet? Ju lumë qënë të vërë. Faleminderit. Të Albanës. Faleminderit. I kam bërë në një. Po me këtë që pashtë sot, se këtë do t'i gatuaj. Me këtë që pashtë sot. Shikon, se thjesht, ja përnda e solë. Se ndryshe nuk e marrë do t'i gatuaj. E vërtet. Janë të kolajta. Shumë thjesht, faleminderit. Mos u shqetëso fare. Do t'i bëj, do t'i bëj. Për nivelin që ka marrë dhe formën e shregullt. Se që do t'a gjenë vetë vëndin. Mos mbetet gatimi ballokume vetëm këtu Monopol, Elbasani, Tirana, po të zgjerohet edhe në jug, në veri. Pse jo, pse jo. Jo, një sekond, një sekond, dëgjoj. A i bëjmë gjithë Shqipëria ballokumet? Po gjithëmi, shite kudo. Atëherë po, atëherë lëndim edhe ne, edhe të vinë, edhe pasallitit blende ne. Shiko se më përqeu zonja nga Korça që tha, unë ki boja se më dukeshin të vështira, i dini s'ku i dini vetëm zonjat e Elbasanit apo të Tiranës. Kështu që kjo proces dhe kjo mënyra që gatuam ne ishte shumë e thjeshtë dhe kjo më pëlqeu te zonja që arritëm të transmetonim diçka praktike që kushdo mund t'i gatuaj në shtëpi. Të falenderoj shumë e dashur dhe uroj që të dalin sa më të mira. Unë dua të shtoj diçka. Nuk është gjetja ime kjo mënyrë. Pra, edhe mua ma kanë thënë, nuk është gjetja ime. Absolutisht jo, sepse duket nga ndonjëherë sikur ti marr unë lëvizje. Unë thjesht ekzekutoj receta që më tregojnë që i kam punuar, por të ku kam punuar me i kanë treguar të tjetë profesionistë të kuzhinës, kështu që patjetër brenda fushës jemi.
Mirë presim të tjera telefonata. Ju presim këtu në Reze Dielli dhe ju falenderojmë dhe ju përqafojmë. Mirënjohje për ju që kaloni kohën e mëngjesit me ne. Mirëmëngjes, kë kemi në linjë. Shoh që erdhi një telefonat. Ju lutem na dëgjoni nga telefoni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një zotëri kemi në linjë. Mirë se erdhë. Po, ju përshëndesim. Ju përshëndesim edhe ne. Nga telefononi? Dhe që fishe pa gruaja me juve. Me kënajsi. Me i datere neve në gjenjë kënajsi, jemi nga Devoli. Pa zona e Nikit. Faleminderit shumë. Ju ndjekim çdo ditë. Ju ndjekim çdo ditë. Edhe kemi mësuar shumë receta, të mira edhe të shishme e të gënaqshme nga ana juaj. Më vjen shumë mirë. Faleminderit. Ja na e kalo zonjën, se dalin zotrinë të parët. Dhe shumë mirë bëjnë. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, kë kemi në linjë? Si quheni? Përshëndetje. Përshëndetje. Amon, amon. E më motani, ta që nga Devolli me dalë amon me amon. Si quheni, zonjë? Po pse na imitoni? Aman, se na kësë marë mali, me ju mori hem telefon, me ju përgëzu. Shumë faleminderit, po tani, një sekund, nga kush po telefonon tani? Une? Po. Unë jam nga Tirana, Suzana. Po tani... Jo, nuk është Suzana, jo. Po jo, se sa përna mori një zotri nga Devolli, do flasi zonja ime, thot. Edhe na doli Zana. Po, unë jam me privilegjumi aty. Po ti je privilegjumi, po ti kemë poshtur gjithë telefonatat. E boni me gjile, jo, me gjitha të, me gjitha të vetën e vetë, sërishë e rëzikoj, se hyri me amon, e regulori që ka të amon në ndryshe, po. Amon. Amon mi zonja Zana, na kishte marmali për zërin tëndë. E, po të ashi, kur kemi sapunë, po i përgëzoj ato të dyja, po s'kam që atë që thamë më aty në të dyjave. Por ne me bashkë po flasim. Këtë po i drejtojshë, bashkë po flasim. Po, të dyjave, le i njerë Nikin. Faleminderit shumë. Nikin i e, e kam të mamë që vajzën time. Faleminderit shumë, të përqafoj. Të pëlqyen balokumet. Balokumet pëlqyen shumë, edhe ato gjera të tjera i... E, po, nuk i bëj dotë, sepse kam burin me diabetë dhe mbëlqira s'para, këshu ka i qikë që na i binë kalamajt i hamë, e, po, nuk e bëj. Sa përshenjë, ku themi. Ashtu si që bëri, Alba, nuk... Kanë dalaj shtë buta, ishtë shkrifta, se përshofë në burin. E, ashtu i bëj dhe vetë, po, si bëj dotë për i burit. E, po, për fëmjë, në njëherë për qesë. E, na i për abije, me që kri, po, më kja bëjë, sa që për adet. Pa, për tu përshtatur më shumë, edhe me ditën e festës. Po. Më vjen mirë që jemi mirë me shëndet. Amon. Si ndryqoa, ty ti ke gatimet. I bëjë vetës dërmon, pra ndaj është amon. Jam vetës gajret. Shumë rëndësishme. Po qatë gajretit ju japë. Albana, këmloni porosi. Albana, këmloni porosi ty, ha? Atere, një sekund, nga që unë, ara nuk më banën përgojnë, Niki, kërkon telefonin të në Zana, unë e kam haruar të jaqoj dhe më tha dinu WhatsApp, dua telefonin Niki. Kjo është e thjesht më i më... Se, unë nuk e urova për 8 martë, si ndote s'kisha numrin. Bëja të mbledhur atani. Bëja. Gëzuar, në spatu mund si të flisnim edhe me Anvisa, se kishim shumë pun faktikisht, por një përqafim i madh për ju. Faleminderit shumë. A, mami dhe unë një përqafim i përgëzoj shumë. I vlerësojmë. E vlerësojmë kohën tuaj, zonja Zana, përqafime për ty dhe familjen tënde, sepse është një nga Anvisat më besnike që në ndjek për ditë dhe që është bërë tashmë... është partizane e... Hiti i Rezidielit me qelin e saj. Por më mgelli me rak kush në mori që parë ndoshta përplasja e telefonata, vëgjithse si zotria që telefonoj nga Devolli, bashkë me zonje letë nga telefonoj prapës. Qërë pëse du t'i japim, le themi, kohon gjithse cilit pa tjetër, por që... Nga fluksi telefonatave ndodhë që shkëputen. Nga ja, zonja Zana, që do të si
Amor mi amor. Karamelezano linja Tirana tha. Po. Tani për sallatën, po themi që po sillim një ngjyrë në tavolinë, një shije. Mbas ballokumeve. Edhe sallatës i bën mirë të qëndroj pak kur grihet kështu, sepse ajo zbutet dhe ne themi shuhet pak, teksa e shtypim edhe me duar. Në mënyrë që të lëshoj pak lëngjet e veta, por edhe me ato lëngje që lëshon të përfithi shije dhe vlerat potenciale që ka karota edhe dressingu që përgatitëm. Edhe një herë, për çfarë do ta shijojni sallatën e lakrës që ka dy përbërësit, vetëm sallatën, pra lakrën e grirë hol, imët, dhe karotën e grirë në rende, ndërsa përsa i takon salcës marinuese, ka 200 ml vaj, një gotë vaj, sallata është e plotë për gjithë familjen, një kokër vez, 2 lugë gjelle lëng limoni, 2 lugë çaj uthull, 3 lugë gjelle mustar, 200 gram kosi trash, krip piperi zi. I kemi shtuar të gjithë produktet e salcës marinuese në një grirëse, në një grirëse elektrike. Këtu, të grirëse e qepës që të një ndryshe, i përzjejmë mirë mirë me njëra tjetërën. Dhe si që shikni, bëhet një mas e plot, e trash, e cila do të marinoj lakrën. Ja, kështu, një gjurë të bukur dhe shumë e shishme. Një tjetër telefonat kam bëritur dhe këtu vjen aroma e ballokumeve nga fura. Mirë më ngjesi. Si jeni më i seksit dhe të bukur a ju jeni, flas nga Fjevi. Faleminderit shumë. E dashur zonja nga Fjeri. Albana Sezbom, lulli me quajnë. Zonja Lulli. Niki po si një gjallë. Niki si një gjallë, më digjo me vëmendi Albana se do të ratë. Albana Sezbom, niki si një gjallë, ju përgëzoj, ju lumëshin ato duar. I keni të arta. Albana që një shumë simpatike nga apë. Unë flasë nga Fjeri, lulli me quajnë. Single, jam pa të balokume të Albanës, jam lartë, po do vjetë të pia dhe një kafe me ju të kënaqesha. Kur të duash me Ngjallën dhe me Bobën, mund të kesh kafen. Kur të duash ti? Albana dhe këndon dhe me kanë tjetë këngë, këshu që sa e të këndosh Albana mi të bërë, ti Niki organizoni që këputu. Këndo, nxire talentin tëndë, ke drejtë, mund t'ja merë një me Albana një këngë të dyja tani. Hajde ne! Se në gjithë atë rëgjithë! Bajte unë, mëse vrisim me ndjo farë, se ne beqare jemi, beqare jemi treja. E po unë, jo si jam beqare, unë jam martuar, më vikejqë. Në të që muar të jetë martuar, beqare. Tu e 20 vite, ka maruar të rë. Jo, mëse, unë jam gjashtë single, se vrasë mene me vrake në juve. Unë jam me madhës. Jo, absolutisht, kushtaj që ta vrasin mëndje, si eshtë. Sa është zërë një këngë të dyja me Albanën, se unë më pëlqenë më shumë të dëgjoj të Duarte Hase, s'kam zë. Që që nëse dëshironi, ti e kap nga telefoni, Albana të sjellë këtu, si pas ritmit. Gavit, që ta provojt një sot me që nëse dita e balokume se kapim do, se juve ju kohë një një të kërkuara, lukë kushë ka e men që ju ka bërë, dhe që të të temë të mitë gjosë Albana. Shumë falemderit. Durojmë një ditë të bukur, po me gatime si e ke mardhënjën, një një amvise mirë. Në miki si një gjallë, sa pëtemë, komplimente më të bukura. Shumë falemderit. Ja, nuk ma dëgjur dhe pyetjen. A ke gatuar? A qirë, ju putim. Nuk ma more bazë të pyetjen. Zonja Lulli, mos më shkëput nga linja. Zdo me të gatuar. Zdo. Dhe të prisë e tërë ka gatuar, të raporti ka me gatimin. A shua ka. Gjithësi të falenderojmë shumë. Presim një zonjë tjetër në linjë. Përshëndetje. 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 Mirë se erdhët zonjë nga telefononi. Përshëndetje. Përshëndetje. Do përshëndetje për balokume si përbesh. Po. Këtë një pyetje specifike, apo ta përsërisim dhe një recetën? Ndërko, përfundojmë të salatën se jemi bon. Flasim të salatët tani? Jemi drejtë fundit. Pra lakrën e bardhë, e kam plerë hollëhor, karotën në rende dhe proshut pa tjetër nga tonat. Po. Ja ku e kam këtu,
që vinë në disa shije, variantesh të ndryshme në shportën ton me produktet e përditshme dhe gatimet të ndryshme që vinë pikërisht prej kësaj shporte. Kosi? Kosi trash. Me qepën. A, ishte qepa, ajo, po, diri po. Më të fare. E trazoj mirë. Do të shtoj masën, që mu kryua si majonez. Nuk është majonez, sepse unë kam shtuar mustardë, dhe? Pra uthull, limon, vez, vaj ulliri të 200 ml, dhe 3 lugë gjelle mustardë. Ja ku e kam dhe këtë masë, e largoj, e përzije mirë. E marinojmë salatën dhe e marinojmë direkt, op. Dhe i zatryeza zhgati me produktet e tjera, bëjmë të parën salatën që të qëndroj pak marinohen. Duke ju falendëruar për vëmendjen, për kushtimin kohën tuaj, mirënjohje, falërsim për çdo minutë që kaloni me ne. Ju përshëndesim dhe me Albana do takohemi, në fund dhe do të shihemi ne çik ballokun, do të jemi përgatitur, kështu që Albana do të na i pjeki deri në fund të bisedave tona, do të kemi mundësi të rikthehemi në kuzhinë për t'i parë dhe për t'i shijuar ato, kështu që ka tani një shkëputje publicitare, një flesh të shkurtër informativ dhe takohemi në bisedën tonë me Mikesha, të cila do të flasim pikërisht për raportin që kanë fëmijët e ditës sotme me gjuhën angleze dhe me zgjedhjen që bëjnë ato për të lexuar më shumë në anglisht sesa në shqip.